Një ngjarje rëndë u regjistrua pas ditën e 28 qershorit në Shkodër. Policia raportoi se në lumin Drin në afërsitë urës së Baçadhekut ishte gjetur trupi i pajetit një shtetasi. Policia tha në komunikatin për shtyp se viktima është i gjatë, rreth 175 cm, i veshur me triku pambuku me mëngë të gjata ngjyrë gri, pantallona të gjata ngjyrë kafe, atletë të zeza Adidas me flokë të shkurtër dhe pamjekër. Dhe nga kqyrja paraprake e trupit nuk janë konstatuar shenja lune. Lajmi i bërë publik në media vuri në lëvizje familjare të viktimës, identifikuar si Valon Popovci, datë lindjes 1978, lindur në Pej. Këta të fundit kanë kontaktuar në sallën operative në drejtorinë vendore të policisë Shkodër, ku i kanë vënë në dispozicion policisë edhe foton e viktimës, pasi ka rezultuar se personi në foto dyshohet se është viktima e mbytur në lumindrin. Familjarët janë nisur drejt Shkodrës ku kanë identifikuar viktimën dhe e kanë tërhequr trupin e pajet nga morgu. Viktima sipas familjarëve vuante nga një sëmundje psiqike dhe për këtë arsye, prej afër 2 vitesh kishte qenë pjesë e qendrës riabilituese në Shtim, por ai ishte larguar nga aty dhe ka hipur në autobus për në Prishtinë me datën 14 qershor dhe që nga ai moment nuk dihej më për të. Por fatkeqësisht viktima që vuante nga probleme të shëndetit mendor u gjeti mbytur pas ditën e së premtes në ujërat e lumit Drin, pranë urës së Baçadhekut.